أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة لا دريمت إذا كنت بذم الله عز وجل صلوات الله سلامة محمد عليه الصلاة والسلام بوش أدم شيد عز وجل وعلى شوق متى فمين نتي شوق تتري سنجار بسنك ذا بجثة تاتشا بسوني دري ديتنا جكيني يمين الإجراتون e të rejtë më radhë ku jemi duke folur për historinë apo rrëfimin e banorëve të Hendekut, konkretisht mes djaloshit dhe mbretit të atëhershëm. Dhe normalisht, si çdo i drejtar, edhe mbretin fjalë për shkak dashurisë ndaj pozitës dhe për shkak se ishte fe tjetër, e luftonte edhe djaloshin edhe atë plakun që jam soj fejnë djeloshit dhe të gjitha ata që ju bashkuan fejnë së këti djeloshit, pra për të njësu Allahun Azza wa Jall, këm për atë hapi një hendek edhe i udhroj ushtarët që ti fusin në hendek në grupt ma dhe gjithë ata që besojnë se nuk ka të adhruar më të dejtë posë Allahut Azza wa Jall, edhe i udhroj që ti digjin të gjithë në tërsi. Aty kishte fëmi, kishte gra, edhe shtë më radhë. Andaj me vetë një qëllim, vetë se thoshin Allahu o Zotë jemi. Ata pra i djegën, ata i vranë, pra djegën jemi bashkësi njerëzit që pohojnë se Zotë i tyre është Allahu o Zotë gjellë, pra Zotë i gjellë u ala. Andaj, wala e zelu një katilu në kumë, hëtë e rëdu kumë andini kumë i një si të tahu. Ata vazhdojnë të ju luftojnë juve, pra derisa ju dhe thotë ta lini fejnë tuaj edhe dhe bëheni ka ata. Për të arsye, ata i gjelëzojnë muslimanët, ata dhe thotë tentojnë që vazhdimisht pra të joshin muslimanët që ta ndrojnë fejnë tyre. Mirë për alhamdulillah që kjo fejnë nuk në kam betë neve me rujtë e kamarë për si për Allahu Azza wa Jall, dhe ka dashë Allahu Azza wa Jall që prej 1 milion njerëzve ndoshta njeri që ka qenë shumë labil në fejnë apo ka qenë munafik e kalon fejnë islamën. Për ndryshe, kanë hynë e islam me mira njerës të iftarëve të libit, qoftë jahudi, qoftë krishterë dhe të tjerë, që nga koha pejgamberit alayhi salatu wa salam. Për të syje, Allahu Azza wa Jall tregon pra në librin e ti, në surën Buruj, për momentin e fundit, dhe thotë kësaj ngjarje, kësaj historie, kur jo besimtarët, i dhujtarët, i të buan gjithë ata që thonjë se Zoti jem është Allahu Azza wa Jall, i të buan gjithë ata që e njësojnë Allahun Azza wa Jall dhe e hapon hendekun për të hedhur në hendek dhe për të djegur besimtarit me zjarin për cilues të Allahu Azza wa Jall. Kutile ashabul ukhdud, malkuar qofshin njerëzit e hendekut, zjarit pra e nëri dhe të lëkut, zjar me lëndjekse, dhe thotë kurinin ullur rëthi duke të dëshmura për ata që dhe thot i bënën besimtarit, i dhe huma aleja kohud o huma alema e falun e bil mu'min e shuhud o ma në kamu minhum illahi minu billahi l'aziz il hamid. Ata nuk i munduan, nuk i djegën, nuk i mbytën besimtarit për azit qëtër, vetëm sa ata i besuan Allah të azhë vëgjel plët fëqishmit të denje për shdo lavë. Alladhi alaihi salam alladhi lahu mulku samawati wal ardhi wallahu ala kulli shay'in shahid, te cilet i përket pushtetit e qeve dhe tokës dhe që është dëshmitar i çdo gjëje. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minat, me të vërtetë ata që i përndjekin besimtarët dhe besimtarët, i bojnë zullum, i bojnë padrejsi, thumma lam yatubu, e pastaj nuk mledhin mend me u pendu te Allahu azza wajel për këtë gabim që kanë bëu, falahum adhabu jahannam, për ta Allahu ka përgatitur si dënim xhehenemin, walahum adhabu al-hariq, dhe dinimi i tyre është me djegje. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawz al-kabir, ndërsa ata që kanë besuar Allahun Azza wa Jall dhe kanë bërë punë të mira do të kenë kofshë në xhenet në patësinë e rrjedhën lumej, dhe kjo është fitore madhështore që Allahu Azza wa Jall pra e ka përgatitur për besimtarët. Andaj Zoti xhelalu ala u hidhrua te masa me idhëtarët alayhi salam, me këta kriminal që në momentin ata do thotë u knashin duke shikuar djegjen e besimtarëve me djar, me zjarr përcellues, zemrat e tyre vlonin, gurgullonin,
nga gëzimi se si po djegën muslimanët për shkak se ata thonin se Zoti jam është Allahu subhanahu wa ta'ala. Për të arsye, prej cilësive të Allahut azza wa jalla është se Allahu hidhrohet gjelewala dhe kur hidhrohet Allahu azza wa jalla, pastaj dhe thot dënimi ti është shumë i dhëmshëm. Për të arsye, thë Allahu, kutile ashabul ukhdud, malkuar dhe vdekur qofshin njerëzit e hendekut, pra ata të cilët kanë qenë hendekun me vetëm qëllim që ti djegin besimtarët me zjarr përcëllues. Ata realisht i kanë djeg, do thot, mirë po do të vjene normalisht nëse dënimi i Allahut azza wa jall, edhe ata do të djegen me zjarr, edhe pse zjarri i dunjas me të ahiretit nuk krahasohet, se i ahiretit është 70 herë më i fuqishëm se sa zjarri i dunjas. Para më thonë njeriu me marr gishin e tij dhe me vendos mbi qiri, ka mundësi me majt me sekonda, edhe e hek gishtin e largon për shkak djegjes. E para mendoni që kjo zjarri i xhehenemit është 70 herë më flakrues, më djegës se sa zjarri i turbuar i kësaj dynjaje. Gjithashtu është ndaluar që njeriu të djeg apo të dënoj me dënim të Allahut azza wa jall. Vetëm Allahu i takon me dënu me djegje. Dhe është ndaluar që me dënu me vdekje dikën, arim se ki armik, arim se je kohë lufte, është ndalume me djeg njeri, me djeg kafsh, me djeg pra insekta, apo diçkan nga se kjo i takon vetëm Allahut azza wa jall. Për ta syja Allahu tha, inna Allahe la'na al-kafirina wa addale hum sa'ira, khalidina fi abada, la yajiduna waliyan wala nasira. Allahu i ka malku i dhitarët dhe ka përgatitur për ta zjarr flakrues, në të cilin do të qëndrojnë për gjithmonë dhe nuk do të gjejnë as ndihmtar, as mbrojtës. Walladhina kafaru lahum naru jahannam. Pra, për i besimtarët është përgatitur zjarmi i xhehenemit dhe dënimi i tyre do të jetë më i dhëmshëm se sa do thot në ahiret, se sa në dunjë. Jo besimtarët pra i dogjën, do thot ata që thanë se Zoti jam është Allahu azza wa jall, pa u hamendur fare, pa pasur dhimbshmëri, me vetëm qëllim që ta mposhtin këtë, do thot thirrje, ajo është Zoti jam është Allahu azza wa jall. Mirë po ata harun që Zoti xhelalu ala do të dënojë ata më shumë, pra në ahiret, se sa ata i dënuan, pra besimtarët sa ishin në dunjë. Për të arsye, ai i cili i sfron besimtarët edhe nuk pendohet, për to është zjarmi i xhehenemit me zjarr flakrues, dhe kjo përfshin edhe burrin, përfshin edhe gruajn. Në çfarë do lloj forme që e mundon ndonjë musliman apo ndonjë muslimane, për ty është xhehenemi dhe zjarri flakrues, Allahu na ruaj. Ndërsa për besimtarët, kul elhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. A Allahu khairun amma yushrikun. Thuaj te Muhammed, i lavdruar qoftë Allahu azza wa jall, dhe shpëtimi i Allahut është për robët e tij zgjedhur. Kush është më i mirë? Allahu azza wa jall apo ata që i shoqërojnë i dhëtarët? Qëllimi i këtij djaloshit, pra në këtë tregim, është që t'i mbjellte njerëzve besimin në Allahun azza wa jall në zemër dhe t'i largonte njerëzit nga idhëtaria. Historia e banorëve të Hendekut ose mes djalit, mbretit, plakut dhe magjistarit është histori e cila është madhështore. E ka cek në hadith e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fillimin e historisë dhe mbarimin e saj, Allahu është mjaftuar në Kur'an vetëm me mbarimin e kësaj historie interesante. Këtë histori pra na ka lajmëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra dhe Allahu azhël në Kur'an. Dhe kjo histori, sikur se historitë e tjera, ka mësime edhe dobi. Do të mundohemi që të shkoqisim mësimet dhe dobit nga historia e banorëve të Hendekut. Çdo herë më ne mend të ndruar xhamat që çdo mësim që e nxjerrni, çdo përfitim që e nxjerrni është nga njerëzit e dijes. Na mundohemi mos me fol mahamendje, për shkak se kemi përgjegjësi për Allahut azza wa jall. Mirë, po kur askujt mos i shkojë mendja që hoxha e ceki këtë dobi për shkak mu, hoxha e ceki këtë për shkak ati, e ceki atë për shkak asaj, nga se nuk kemi kur më marrë me kësi gjera. Pasha Zotin ka një herë, ku të kalzoj vajzë, ndoshta disa gjera kam mangësi une, e le e mujë si gjemonë. Për të arsye, i ceki mi këto punë me vetë me qëllim, me marrë mësim, alikusam, edhe me ja përkujtu një i tjetit se kemi nevoj vazhdimisht më përmisu. Adhaj, kjo ishtë në pika shkurtra
historia e njerëzve të Hendekut apo banorëve të Hendekut. Në këto 20 minuta që na kanë bërë deri në azan të xhumos, do të mundohemi me shkoçit disa mësime edhe pse s'ka shans me përfundu këtë ligjërat me mësime madhështore nga kjo histori. Mësimi i parë është se nga haramat më të mëdha, nga haramat më të rënda që i urren Allahu Azza wa Jalla është magjia. Është haram shkatrues. Është prej 7 mëkateve shkatruese. Është një vepër e cila e shtyen veprupin, vepruesin e saj drejt çdo të lige. Andaj duhet muslimani me stopu veten, familjen e tij nga kjo mëkat. Andaj janë gjëra të cilat duhet patjetër mi trajtu. Për shembull, ku do të flasim inshallah ndonjëherë tarmën, 7 mëkate shkatruese prej tyre është marrja kamatës. Po që mos folë se dikush gjami i merë kamatë, që ka koma unë me i bo? Që ka koma në fajë që dikush e merë kamatën për i gjamatit? Unë e koma obligim me trajtu, me thonë këtë punë. Ma gjia haram, po që mos folë se dikush për prekët? Ma në mëna të prekët, që ka koma për unë e tash? Me ndalë vajzina, me ndrua? Të janë ligje, sisteme, argumente që Allahu i ka shkrujt, i ka zbrit dhe për i nga me e sëram, së qënë të mijat. Andaj ka njëherë njëri mund bjere kundërshtim me atë çka flet, ose mund gaboj diçka, ose ka diçka mangësi. Mirë, po nuk do thotë një gjë e tillë që na më fshi hakun të vërtetë, sikur jahudit. Kur ka ardhur puna me donjë, pramëroni kanë ardhur pejgamberi selam, ka bën jahudi zinë. Edhe dërguar Allahu ka thonë çka thotë Tevrati, libri ju për zinaçarin. Kur e kanë çelë Tevratin, e ka ditë pejgamberi selam çka ka Tevrat, e ka ndu dorën edhe ka mshi dënimin. S'është kë rregull. Pse është i jemi? Skatëna është i jemi, është i joti. E ka bo këtë haram, e ka bo këtë gjuna, bojt me shetë, ndalo Allah. Haram është, lërgopi këse i pune. A më në më ndru ligjerimin, ja s'ka shansë. Andaj, kemi arë tu, më mundu me adhën hakin këse i pune. Se përgjësi e kom une, personisht për Allahu Azza wa Jall, me është qarua të qka është e drejtë dhe e vërtet. Si të qoftë, Allahu Azza wa Jall e urren magjin bile, është një mëkat i shumtum, është mëkat pra i cili e nxjerr njeriu nga feja Allahut Azza wa Jall. Për shembull, ka argumente shumëta për këtë çështje. Argumenti më i gjallë është kur një kafsh e zullën, edhe djalushi tha o Zot, po bëj lutje, edhe ta shoh që a ka mirë plaki që u rrit me namaz, u rrit me doa drejteje, apo a ka mirë puntori i mbretit magjistari. Edhe djaloshi i qoj durë të nalt, tha o Zot, largoj e këtë kafshë që njëzit kaloj. Edhe për në me, u largu kafshën. Ku shkoj të mbretit, njëzit i kalzun mbretit që ky djalë ka diçka të veçantë. Ja është to e mësu puntori jatë magjistari, ja diçka son regull. Edhe pyti mbreti djalin e vogël, kush e qoj kafshën, magjit që ti ka mësu magjistari jem, apo e qoj kafshën diçka qeter? Tha o mbret, kafshën e ka qu Zoti i shtatë kaqeve, Zoti i tokës, i njerëzve, i gjinëve dhe gjithë shkaje, una ati ju drejtova. Andaj mos mendo që me trikat, me manipulimet e magjistarit ton e kum librit kafshën, jo, për kundra zi, me doa drejtuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Për të arsye, nuk ka shkatrimtar më të mbajnë tokë, se sa magjistarët dhe magjistarët të cilët e prishin rendin tokë, në shoqëri, në qytet, në fshat, familje, ku do kofshin ata? Wallahi veç sherr bojnë edhe kush do kofshin. Për të arsye Allahu Azza wa Jall tha inna Allahe se ju butilu, inna Allahe la yusliha amal al-mufsidin. Allahu do të aprish, do të shkatroj kurthën e tyre e magjistarve, nga se Allahu nuk i don nga të restarët. Për të arsye, kur ardhen në kohën e Firaunit magjistarët të Musaj, i bonën hile njerëzve, edhe njerëzve ju duke që për një me shtaga atyre po levizë si gjarpën.
Allahu i tha Musës, elke asak, hidhe shkopin tonë, dhe lemme u elka u kale Musa, ma gjetun bihi sihr. Musa i kuri pa që ata i hodhën, tha, kjo është kajnë të buju, është magji e vërtet, ndërsa nuk është, pra, nuk është vepër, apo mrekullia Allahut Azze u Gjellë. Për të syje, është endalume, është për i mëkateve shkatruse, dhe plët ajete kemi që folim për këtë çështje edhe plët hadithet e të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është për nimet teme ndihme, mirë po nuk kemi çare pa trajtu, se është pjesë e ciklit të ligjëratës mes djaloshit edhe mbretit, dhe pa tjetër duhet me i tregu rregullat që kanë bënë me këtë haram të madh, me këtë gjuna të madh. Allahu azza wa jalla thotë, magjistarët e mësojnë magjinë, po shumë arzyje, po një e kanë kresore, cilë është aja kresore, fe te allemune, ma ju ferrikune bihi, bejnë në mërë në zëvgju. Ata mësojnë magjin për një cak madhor, cilë është aja, Allah po thotë për me nda burri nga gruja. Sa burri u dojnë për grusë me shumë fëmi, sa gruja u dojnë për burrit pas një kohë gjatë martese, sa familje është katru, është prish, edhe kur kuj si ka shku menja, ka dalni me mosu doni me, s'kan shku me plesh nuk e të mun, mu ull me shiku ku o problemi që po doni, kini thmi, oju njerës, shikoni ku o problemi, sukur se kem rast e plot që janë kuon, thëto gjo, si m'ka dal gruja për shpije, si ju m'da, si t'mu kanë qenë, Allahu Akbar, që shma më të qelë si t'me ilon thmija veta, më të qelë si t'me ilon gruna, edhe normalisht, ka pas raste që ju ndoj njerëzit mas 3 mujve, i kemi thonë, bini mas vete se t'i shka son regull. Së shte mund shme pas në vjetë martes, 3.000, 4.000, po do është i bikajt, që të shka është me shku pun me të qia, po flasë, bigajt i hak mu do, pa arsyje. Edhe ju në këthy njerëzit pas 3-4 vjetëve, ndarje, ka pas rrasë ju në këthy me buru këthy dhe gruja ose gruja të buru. Andaj, bini mas të me punëve. Së shte mund shme, zdo i dyti që i feju a që martot po dona, ka dalë marë borë se son regull dhe shka e. Për të arsyje 100 herë i thomi, largë martesëve burra grave, largë për zidjeve, runi reja tuaja, runi gra tuaja, mos i qoni kudo, ku i desuni, se keqe u përhap me të madhës, po ju thomë me ju tut, po ju thomë më u konë sy qelë, se njëherë pas muët njëri të në ta njëtën po jeti smutë, s'ki vakta në gjithi dhe më marmë, në për ajalare më shnoshë, a në juruje vetën, se s'ka arë dhe keqe, mos e le të keqe me të ashtit të keqe në trupë, se pasaj problem është me Iran fije. Këto punë janë hak, dikujt mund të duken pralla, edhe pse zguzon me ju duke pralla, po që dikush e logarit këtë form, Allahu përmi 30 ajete në Kur'an e trajton punën e magjis. Pejgamberi e zëm plot hadithe, andaj nuk guzon me thonë që kjo është prall, apo nuk guzon me thonë që këto gjë nuk kanë ekzistu. Për para është s'ka pas, po valla ka pas, po njerëzit i kanë qesën të hajt, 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 hajt. Ajo kjo hajt, hajt, pasar të dikuj pëlcet. Andaj, me rujt familjen, me rujt interesin e shoqërisë, duke bashkëpunu me qetërin, edhe duke ndarë të keqen, edhe duke e thonë të keqen, stop se je i keqen. Mirë për një që du me ditë. Allahu tha, vë ma hum bi barë rinë e bihimin ahadin illa bidnile. Ska shansë, mi bo kërkujt kur gjo keqen, pa lehen caktimin e dhina Allah të zogje. Dukush mundu me pitë, e pëse, Allah i pilen për më bukeq, pse Allah u pelen magjistare me da buri pigrus, pse Allah u pelen me dëmdu filanin edhe alanin, kjo së në takon neve më përzi. Së është pune hoqës, asë është pune kërkujt, është pune Allah, Allahu e lejon asaj mi ashtu shirin, me dënu ma shumë, edhe lejon përshkak ose dopsive tua që ki pas gjunahet kalumen, ose donë Allahu me të pasru prej gjunahet. Andaj, kësi raste e di që është vështirë, e di që është rëndë, e di që njerëzit janë nxorë, mirë po, këto momente duhet me pas kujdes, se që ka fletë për Zotin Gjellewala, se këto fjallë kushtojnë. Unë jam hafëz i Kuranit, ka do Zotin e këmësu hizim, këmë kërri fakultet, jo më ndu më po hoqë, ndoshta jo më prej më meritor dhe më marë me këtë punë, me rukje, pse nuk e qeni këtë dirë? Pse e di që shumë për njerëzës kanë falë njëtën e vetë kur namaz. Mi janiz me më rukje une,
duhet me bloku derën e xhamisë dhe mi prit njerëzit të rënd, çupi pritaj tjetrit, çupi pritaj tjetrit, çetë tjetrit. Nuk do më bëu njerëz vezvese. Mirë po, jo dhe me lujt pastaj me kishpudur këtë punë. A ka realitet? Ka. A ka gjëra të tërmazume? Edhe këtu ka vend se jo tërmazu disa çështje. Andaj kanë era detyrimi, na vjen njëri në shtëpi, keq është, ngjinë kritike. S'kem çore pa iknu, pa iknu Kur'an, s'kem çore pa mundu me e larguat bela dhe asprov që ka kaplu vlaun apo dhe motrën tonë. Për të arsye, Allah o tha, وَلَقَدْ عَلِمُوا وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Ata i mësojnë këtë këqia një qetrit, gjërat e cilat e dëmtojnë një qetrit. Për të arsye, tha pinga mesram, i gjitër një busë se vëalmu biqat, largoni nga 7 mëkatet shkatruese, cilat kënë nga to, tha largoni nga sihri apo nga magjia. Gjithashtu ka pejgamberi sa zgjam tre persona nuk hynë në xhenet. I pari prej tyre është alkooliçari kronik, ai i cili është i varur prej alkoolit. Tu hin punë, çon sa vale një gotë e pi. Kthehet pi punës e pi një gotë. Mba us punë e pi një gotë. Pasë më rove flet e pini gotë, përsa gotë apë da përdo mi pihot gjaldi. Ako është me qelë zorta, po shlironë, e stavu firullohë. Me haram po të qelë zorta, Allah i në rrugë. Po me qelë zy, duko është tani dhe, mashallah. Së pas ka me ty me shkam po të qelë zy, dhe jetë me një gotë raki. Andaj ajë cili është i varur pi alkoholit edhe s'mledh men, është lërgë gjenitit Allah u të zhjelë. I dyti është besimtari i cili ushtron, apo merët me magji. Si ka mundësi kjo të ndërruar që mojë? Këtu jënë dy qështje. Para është del për imanit a i cili beson se magjia ndohë pa caktimin e Zotin, e dyta edhe e shkel musafin, e urinon musafin, Allah i urujt nga kjo vepër e shumëtume, edhe thot pisodit të nëmë dreqimallë. Ta shumë dhe du shka u duboj, Allah i në rrujt. Kjo muska hisën islam, me pas shëriat, me pas në komun gjykat islame, kësaj apo këti i shkon koka sukur se knusët dhe pulës. Ska më pak një anë e ndonjë. E dyta dalon për të parës, edhe pse kjo është rrezik i madh, si pranohet namazi 40 ditë. Për shembull, smiret me këtë punë, po ja ka marrë i nati filanin apo filanës. Edhe tupi kafe me gratë, një epi grave mashtrohet, thot, më ka dalë pi hujit filanja, ose filani, së përkom që e më po mirë. Dukë që thot, e kom një zidhje, shkot e filanja, 500 euro, 1000 euro, të dreqës i pja përmen e emrin, në Prizren, se me i tona i pismi pja përmen e emrin, shkoha që, helbet mush mja gjedi një kimet flokve, apo ati, apo asoj një qerapa, një majis brendshme, mire me veti një 500 sopa me veti, edhe ta kurtanis. Edhe njeri bigaj hek, pa pas kur gjohi që shpia, tu nejt, tu shkun pun, fizam u djersit palidhje, mundi, koka, ondra palidhje, angë dhe shko, bu mëra ku gjo spata, laj, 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 laj. Edhe kriz belaja, kjo person që ka bo, e ka bajt më gjithë. Ose e ka thonë, duhe gjenazës, i ka thonë, si ta thirë shpi me bini qaj, duhet vesh një pit me ronë qaj, tlak, ose në kafe, dhe thëne, e së mbiru ti me ato. Kjo person, nëse ka bo nga inati, edhe nuk beson që magjia ka ndikim pas saktimin e Zotit, ka mbetë soadat islamit, po probleme se 4 ditë si pranohet namazi, i thënë ngujt palidhje, edhe islami t'ju është pikpyqje. Ama nuk delë për islami. Nëse nuk pendohet, pra janë dy lloje, njoni mos bëhet llah për to, e dyta kanë fol ulemoja që kanë bo me filani. Edhe personi i tretë është, a i shkili i shkput lidhjet fare fisnore. La yadkhulul janna qati'ur rahim, nuk ka me hyn në xhenet ai i cili është kuptuar pra lidhje farefisnore, nga se janë lidhje të shejta, janë të bekuame, edhe janë lidhje që ka urdhëruar Allahu azza wa jalla me imajt. Hadithi i dytë është, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk është prej neve, prej rrugës time, ai i cili mirret me bestytni. Çysh bestytni? E ka kohë kirën edhe po do me shku në punë. Tu dalë për dyrve, krup një mas e zezë. E këthe në kjerit e mas, e vetë një familja pëse marë u këtheve,
ja, më ka dalë një masë nëzjes, ka me më gjithë e kjeqe, astagfirullah. Ose nisët në shqitore me shkose në gjami një aci, edhe ndin një hutë natë të bo. Këthejë të masë, se ka po këthejsh, ja, ndita ka oshë gushin, këmë i që ka me krishti. Kjo në krejt besë të këny, ose dhe sa vale e ndinë sorën, më shmullë të pënu, apo të bo kërë-kërë. Ka marrë të kush gjëllë, që të një pite? Allahu Akbar, kush për thotë ma që ka marrë të kush? Ako e sora si të njene me kënu me sa vale, dhe që i vjen të kush. Krejt të jonë palavra, dhe grave pa përfat kështë është ka një, edhe njën infiltru në tubimet edhe me gjithisit e burën. Andaj nuk është prej neve, sa pejgave sem, a i cili mirët me besit një. Besit një e radhës është me bleni sytë jeshit. Apo mi andu një mindil gjelëpër djallit apo qikës. Pse beja ki ndu këtë mindil gjelëpër, a ka ua shumë për këmë syshi. Shumë e këmë djallit në eshëm. Po se këtë dënjoj e veç ty puta këshurin djallit. A në kjo është besit një. A i cili të arru në vlatën është, zote mara, jo mindili, jo syni jeshil. E dyta fa pejga mësërëm, nuk do të hinë gjenet, a i cili qëtë falë. Që kjo është e përhapë ne me të madhe për fatë keshë mesin muslimarën. Edhe e para, edhe e dyta, tu pikafe, të burë të në s'kun pakë si njerës. Nështë e ka dhe pi burëve që i din të punë e stakë për Allah, po të gratë tu e pikafën, e si e dhe vërë më fondë edhe, i lili ku të rrugë, shka dalë. Edhe shefët i një hapsirët, pas ke mund të gatë, ka më bu kështu Allahu. Pika i për të komende, po vinë, që shdo unë e di, më karë një dje, pika i karë e dje tje. Andë e këtë gjëja edhe në të shëntume, edhe në ndalume, edhe i treti, pra a e cili mërët me magji. Kushtë që shkon të një falëzorë, dhe pika me zra, edhe i beson, ati që ka flet e ka përgjështru, ati që ka shkallë pika me zra. Kaj ka shkallë pika me zra, e ka përgjështru Kur'anin, andë e oti nevojtarë, oti që je nevojli. Kujdes, kuna përja të roket dhe rënë. Unë e di që i ka nërë njëri në gjenjës situata smujës, nuk e këshyrë ku përshkona shka po lypë. Mirë po neve islami, që që këmë kalzu me herët, në mëson gjdo situatë që është mos jelë, kur je mirë, kur do në më ndimu dikujt, kur je në zorë, që ka me bua, që ka me vëpru. Andaj edhe shërimi, nëse zbua si pas soazeve islame, nuk është e shërim, është mashtrim, su kurse që është mundohë ka nërë, dysa me kapuqat barë, që duhet të me cej, mi ka zonë njërë që mos shkoni vendet gabume, qëka i thot? I thot, emri baba nënës, a shka po di unë këshu ki emrin ti, edhe ja jep një vjetër një hajmanit ga, 2 metra, 80, 5 metra, ku me dit, edhe i thot, shtine nuj, qoje këto shtine në mrenda, mas dy dytve kale, ty mosëm e këto, Allahu akbar. Kej këto jënë loje të magjistarve vesh pjele ndryshme. Andaj, një duvar vesh me dimenzionem ndryshme. Kjo është duvar. Duvar është atë shpia jeme. Mi po problemës se kjo është lojë qeter i duvarit, ajo është lojë qeter, ama duvar e ka emnin. Mur. Qështu është unë edhe puna që manipulojnë disa me njerës, kinë se jonë hoxalar, edhe mirën me kësi gjera. Për para, s'ka dit njerën kam jamoj. Ta është rrugët jonë të sqaruara. Dhe kujdes, mos me rrugë gabume se pasha Allah ka me të kushtu me jetë. Ani edhe, kur po janis, me i thonë pacientit, nalë pak mendona, ndalë pak të flasë në që sobës, nalë pak a qenë me shkëmbe, kune të vullti? Su kur po më tregojnë të na, që aji nuk është më gjallë, e kanë qunë i nevojtarë një linzorë, e kanë qunë mi fry, edhe i ka thonë prit një 2 minuta, tha shkojnë që sobës edhe bici, kune të vullti? A me ka posh gërija, roqë? Kur vjenë, thë tja, s'pas ka kur gjoveq, ka probleme bi gërqët, mashallah. Andaj, kjo është me keshpërdor islamë, me keshpërdor fejnë e Zotë i Gjellewala, edhe me manipulu me njerëzë që janë nevojë, mi amor një 20-tero, një 50-tero dhe pastaj, qka duhet boj aji, ku duhet të gjerë, ila që në Allah jamë. Na kemi për detyrë me urujt nga kryrja e këtyre gjinave, e kemi për detyrë me mbrojt familjen, nëse eventualisht dukush sprovohet, le ta dije që nuk është as i pari, as i fundit. U sprovu ai i cili është më i mirë se une, më i mirë se ti, më i mirë se krejt njerëzimi, nuk ka krijesë më dashur te Allahu Azza wa Jalla se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por edhe ai u sprovu me këtë sprovë. Mirë po,
ai nuk u marr, do thot me njerëz, por e ka kërku ilaçin, ka ardhur Jibril Amini, i ka bu rukje me Kur'an, i ka knu surën Felek, surën An-Nas, edhe ka dash që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u shlyu nga kjo gjuna apo nga kjo shka ka mundu. Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjunohet që më shumëti e shkatroj njeriu ditën e gjykimit, që peshojnë rond me e fundos, e para është shirkun i dhujtaria, ma dhru diken tjetër një ashtë a Zotit, me shku të vorri edhe me lut një familjar të mundi që ka pas pozit, për shemë Allah në rujt, je nëzor me grujën, je nëzor dhe shkan familja dhe me shku të vorri, të dini baba, gjysha, stërgjyshi, edhe i thu, a gjysh, be jam zor, be kështu marar, Allahu akbar, Allahu akbar, a i majës kuaris të ndinjë, që ti jetu fol. E dyta, ma i skuarin se di që ti ki ardhë. Edhe e treta, a i smutit mi ndimu vete se le mu tyje. Andaj mos e riziko besimin ton, mos e riziko imanin ton, ose për para s'kan dit njerëzit, qka kan bo, i kan shti njerëz të smut mi qun teqe. Mos jel të teqe, me lon du një kime, du një dyjera, me prek ftyrën, qka kjo pun qdo? Shirk më rash qëtë për imanit, ej. Kush se ka ditë Allah e falt, ama kush e bon me vetë, shka me thonë atina. Andaj që këtë aprish fejnë tyje, që këtë aprish i morën e Allah në rrët. E dyta është vrasja e besimtarit pa të drejtë. Qëka të ma thonë pa të drejtë, bika i një hake gjimit. E qështë është me drejtë, kur ka e gjithë islam. Ka bo gjuni gjuna që e me tonë vrasjen, ka bo dhe një gabim. Atëherë dhe thotë, ndohë me gjithë islam bëjtë njerë. Për shumë, el nefsu bi nefs. E gjimit një njeri, me fej është nëse ka ligjë shëriat, mbytë është edhe ti, veshë nëse ta fajnë familja, kjo është të tërmesili. A ma sot me kanune, së të vjetin letët, a je feja, s'ki feja, ki ligjë. Alo e egziston kjo të njerëzit, e ki prejk dykuna, pra, e ki mbytë dykun pa drejtësisht, prejtë se kanë me të mbytë edhe të tjiret, edhe pse realisht, fetarisht kësë zvonë, se kriot haos në mesin e njerëzve, kur ka ligjë islam, ndryshë është mesilja. Gjithashtu, ngrënja e pasurisë së jetimit. Sa njerëz e ruajn jetimin në mërtfes. Ja ndryshojnë bijemin që është haram, ja ndryshojnë jetimin bijemin, duhet mjalon bijemin e babës që e ka pas. Edhe e dyta lujt me pasurinë e jetimit. Për shembull, ka vënë për ujin jetim. Edhe njerëz që të marrin vesh që është jetim, ai bie parë, ky bie parë, çetri bie parë, janë nga konsulja llogarisë, për shembull, shtetet evropiane, Zvicra, ne ja bën një rrok modese në hedhje 1200 franka sa është. Edhe ke një gjep është para të jetimit. Dhe kjo çka i bjen kjo, po i bjen që me hongër parë e jetimit pa drejtësisht. Innal ladhina ya'kuluna amwal al-yatama dhulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayasnauna sayra. Ata që e hajnë parën e jetimit pa drejtësisht, ata vetë kanë shtim barçet e tyre zjarr, edhe kanë mundëruar nesër për Allahu azza wa jall. Konsumuesi i kamatës është gjuna i madh, me marr kamata që është prej mëkatit të shkatruse edhe mësimi edhe veprimi i magjisë Allah në rujt. Edhe fundit, kush përveson një nga dijet e astrologjisë, ka përvesua një dek të magjisë Allah në rujt. Për shembull, mirët me budalakia, do me shku e ka marrë vizën për Gjermani, edhe nuk e din se kur ka me shku, a bon me shku sot a nesër, shka bon, shkon të një njëri cili mirët me mësime astrologjike, edhe a njëri del, ty bendirë dishka po vështë po thomë, del në borë, nata a qepë edhe këshirë yllin. Si të boje të ziza yllin, pak ma shumë, i thotë shko, si mos boje prejtë edhe këtë jafë se me shku jenë rëzikë. E stavë fyrë Allah. Kushtë e dinë të armën? E dinë Zoti? Andaj mos i bezo prallëve të kërkujt, mos i bezo budalakive të kërkujt, por e ke një Kur'an, e ke një sunet për i gamesan, e ke një Zoti cili skalon kur gjo, pa ta sqaru. Ska në islam, ka ndohë qështu o gjo, s'ku ti qka me po. Për çdo sen, për çdo gjë, ka zgjidhje edhe sqarime. Elhamdullah që Allahu na ka dhënë me këtë islam, e cila është apo i cili është feja, e cila është feja përsosur, nga se ka zbrit nga e cila është i përsosur Allahu azza wa jall. Këto ishin disa mësime të para nga historia e djaloshit edhe historia e mbretit në atë kohë. Zoti i mëshmirë, elhamdullahi rabbil alamin.